si po ka shumë interesim për provojmë në konë sa më shkurt, po edhe për arsye se disa tema veç preken, unë e kisha nis me pyetjena gjithçysh duhet me bo diçka më atë. Po ka shumë mendime, me bo ashtu ose me bo kështu, patjetër duhet me bo diçka. Nuk mund të më kanë alternativë thjesht mos me bo kur gjë me atë kishë. 3 pika, e para është që doket që paralelisht me çfarë zgjidhje për atë kishën ose të tjera, duhem me zhvillu diskutimin pak më të gjatë për çfarë Prishtine, çfarë identiteti qytetit, që shpëdem me pa me trajtu hapësinën publike në të anësi. Se deri tash më bë shumë diskutime përfshi edhe këtë objektin ku jemi këtu, çka me Unionin. Tash po bisedojmë për kishën, ma herët u konë çfarë sheshi për ja bëjmë qytetit, çka me qendrën historike, çka me katedralen, a me bë shkollë, a me rëgju shkollën me ndërtu katedrale, xhamia është e njëjtë. Për këto raste po duhet veç me diskutua, hala nuk e kemi bërë diskutimin çfarë identiteti po dojmë me ia dhënë Prishtinës, sidomos të marrë për bazë faktin që spaku prej përfundimit luftës dytë botërore, ky qytet, po edhe qytetet e tjera të Kosovës, është në një transformim permanent. Prej ati intervenimit parë mas luftës dytë botërore, që u konë një ideologji e kohës që ka pru një interpretim të rinë hapësinë publike, që u konë një farë modernizmi, po besoj, ma një përpjekje postmoderniste për kishë me këtë vjetrën që u shkatru në atë kohën e hajde të ndërtojmë të rejnë e vjetrën, ma një farë kohë planeve urbane që ka njës do lagje më ndërtu në Prishtinë, në vetat e shkatrimit e këti apartheidi, kur qka do që nuk u kanë, do shta sërbë është largu prej hapësinës publike, ose është munu me u fut në margjina. E deri te mas në të nënë që ndërto këtë dush, ndërto sa dush, pa kur farë kriteri ose kufizë. Po mendoj që kjo që është një duhet më në fund me bo diskutimin se qëfar Prishtina po dhe me pas, e duhet me pas pronësin mbi këtë diskutim, se deri tash asnjëherë nuk na kanë leju me qenë ata që vendosin për çfarë qytetit po dhe me pas. Dytë, është me pru nivel të diskutimit kishës, edhe të intervenimeve që ka ndohë në vitet e 90 këtu, veç nështë apo e përsëri se u tha, ka qenë thjesht një politik e dominimit, që ka prodhu efekte edhe të apartheidit këtu, ku thjesht na jemi fut në margjina si shoqëri, edhe ndërtimi i kishës në atë lokacion ka qenë sulm i drejt për drejt në vetë qenjen, vetë emancipimin e një shoqënie, në një institucion të edukimit, në zonën e universitetit. Për mu këtu ka elementi edhe të genocidit kulturor. Ku kon veç projekti spastrimit teknike, këtu ka edhe elementet të genocidit kulturor, sepse është sulmu arsimi, është sulmu edukimi, pjesa ma vitale e një shoqënie. Edhe kjo u bo me një bashkëpunim shumë të mirë me të shtetit, Serbisë dhe Kishës, i cili bashkëpunim edhe sot është shumë shtu efektiv, se në fundit që na kanë penguar të arsimin në UNESCO kështu njërë par excellence. Për me përfundu me shka me bo me këtë ndërtim, me këtë objekt, me këtë kish, propozimi jam është hajde të arrujmë kujtesën. Sepse krejt që ka ndodhë me atë kish, njëra ndërtimit që e përpjekja e një genocidi kulturore, ka një farë narrative që i shkon mirë me rujt edhe me barë tutje. Ajo objekt, për mu është simboli më i mirë i gjallë fizik që na tregon një kohë shumë të keqe për këtë vend. Nëse e rënojmë, e sulmojmë edhe qatë pjesë të kujtesës tonë, se dhe që është e keqe, nuk është e mirë, po e jona është me rujt mja barë generatave tjera, edhe mja tregu historien tonë për botës. E ku ka ma mirë se me pas dëshmi tilla fizike në qytet, për me cilave dëshmi edhe simbole, na e tregojmë tregimin tonë për të tjerë. Po unë besoj që me konzervu kujtesën. Fizikisht nuk ishte dashur me prek. Shpjellon kuptimin, jo me lë ashtu drash. Po, fizikisht nuk ishte dashur me prek kiç objektin. Me lënë që ashtu që është, me lënë të papërfundum, të pakompletum, që ashtu që shka mbeti papërfundum projekti i genocidit Serbisë në Kosovë. Qatë simbolik me pasë. Kujtesa për një rëfim. Po, e dyta, hajde ta rregullojmë koftin për rreth, ta bëjmë një vend shumë bukur aty për rreth, po hajde të mbetet aty si objekt.
ta kthejmë komunitetin që aty, studentin, triun, ose të tjerë, ta shijojnë hapësirën publike, pa jo letë mbetet aty si përkujtues shumë i mirë. Pse jo ta propozojmë edhe për listë të trashëgimisë kulturore, edhe ta mbrojmë si një sajt të kujtesës, që ashtu që është mbrohen sajtet e Holokaustit, që ashtu që është mbrohen copëzat murit Berlinit, ose shumë sajtet tjera në botë, që ta kujtojnë një sen shumë të keq, por nuk guxon me haru. Edhe murin e Berlinit ka nisë me erzu me njerë, ka ndash me zhdu kur ka ra, po dikush me një moment ka thonë, du me rujt diçka. Se duhet me pas një dëshmi edhe fizike, gjallë, që e tregon në për shka ka kalu krejt këtë kjo shushmi. Edhe po mbylli, për mu, shumë e rëndësi këtë shenë që me elon fizikisht aty, një ashtu këto komponenta që i përmenda, si një lloj përkujtuesi shumë i mirë në për çka ka kalu kjo shoqëni, edhe një përkujtues shumë i mirë për gjeneratat e ardhshme, se çka nuk duhen me ju vot të tjerëve, në për çka kemi kalu si ka. Jo, bon vetëm një konstatim që